Deri me tani kemi 12 raste që kemi intervenu prej mesnatës, prej natës pranë, kur kanë fillu edhe erat në kryqëtetet dhe pjesë tjera të kryqëtetit. Kemi pas dëme materiale, por për fatë të mirë nuk kemi pas dëme apo lëndime në njerëz. Rastet kanë qenë të shpërdarë në të gjitha pjesë të kryqëtetit, duke fillu prej fshatit Prugovc, ku është rarë kulmi në një lokal hotelier, dhe pas të kemi intervenu edhe në Dragodan, apo në Arbëri, në Dardani, në pjesë tjera të qytetit, po në rrugën Bajram Batiri, në pra, do me thonë, tash këtu ku jemi në ish hoteli Victoria, dhe gjitha pjesë rrugën B, pra gjitha pjesë të qytetit janë, kemi pas raste dhe vazhdojnë të kemi raste, dhe ne jemi duke përcjell situatën si pas nevojës të intervenojmë me gjitha ekipet emergjente. Shumicën raste kemi pas të pjesë të Lamarinës, pjesë të kulmeve që janë ra, ndërsa në pjesë të tjera të qytetit kemi pas raste më të vogla, me dëme më të vogla materiale, por jemi duke përcjell situatën